Quhem Fabian Duro, kjo është intervista ime për eduasportin.com. Fabian, ju jeni vetëm që merren me freestyle në mënyrë profesionale në Shqipëri, dhe tashmë po arrin sukses të madh edhe jashtë vendit. Si nisi pasioni për këtë sport? Pasioni për këtë sport nisi pasi ishte ndeshja Tirana-Milan dhe aty performoi Billy Wingrove, një freestyler anglez. Jeni servitur vet apo me një trajner? Gjatë gjithë kohës jam servit vet. Sa orë stërviteni në ditë? Më përpara 6 orë, tani diku 2 orë gjysmë. Vendi i preferuar për të stërvitur? Te liçeni artificial. Sa kohë keni që merreni me freestyle? Që në vitin 2009. Eksperienca më e bukur? Eksperienca më e bukur është kur isha ke ekipi Bayernit Munich të performova atje. Arritja juaj më e madhe? Arritja ime më e madhe është vendi 6 në botë në kampionatin e Red Bull Stuttgart. Cili është synimi juaj më i madh? Synimi im më i madh është që të performoj edhe në skuadra të tjera të mëdha. Cili ka qenë mbështetësi juaj më i madh? Tepër mbështetësi më i madh do të them prindërit e mi. Çmimet që kanë fituar? Çmimet që kanë fituar është 6 në botë deri tani. Tani shikojmë. Kjo është më e rëndësishme. Keni menduar të luani futboll si profesionist? Më përpara po. Po tani? Jo, tani do vazhdoj freestyle pasi stërvitem për këtë sport. Chelsea apo Bayern? Normalisht Chelsea. Ronaldo apo Messi? Asnjërin. Trajner futbolli apo trajner freestyle? Trajner futbolli. Eventi juaj i radhës? Shpresoj të jetë në kampionatin botëror në Poloni. Deri në çfarë moshe mendoni të vazhdoni me freestyle? Derisa të kemi fuqi. Po më pas çfarë do bëni? Më pas do mendoj të bëjmë trajner futbolli. Një këshill për të rinj që duan të vazhdojnë freestyle? Këshilla ime është që stërviten fort, asgjë nuk është e paarritshme.